Shqiptarët janë habitur në të gjitha rrjetet sociale mbas një postimi që kanë bërë se si është e mundur që Robert Elsie është varosur në qytetin e Zotit. Sepse, ky nuk është qytet, nuk është as fshat. Është një vend kaq izoluar sa që edhe ujqit nuk mund të banojnë aty. Banojnë Shqiptar. Bëhet fjalë për zonën e Thethit. Shikonin monitor së do mbeteni pa mend. Gjeniun e letrave Shqipe, Robert Elsie, e kam njohur personalisht kur ka ardhur në Tiranë dhe më ka bërë shumë përshtypje personaliteti i tij dhe dashuria që kishte ai për shqiptarët dhe nuk më merrte mendja kur që pas vdekjes së tij në vitin 2013, ai e kishte lënë me testament që të varosej në Shqipëri. Por kur nuk më merrte mendja që ai kishte dashur të varosej në fshatin e Thethit, sepse nuk është as fshat. Është një vend ku pothuajse nuk ka njerëz. Është një vend shumë i izoluar. Tani, më vjen shumë keq për Robert Elsin, sepse ai e donte Shqipërinë dhe shqiptarët, por asnjë nga gjetjet e tij nuk kanë qenë të vërteta për gjuhën shqipe. Kjo për faktin se gjuha shqipe ka një lidhje shumë të veçantë me dialektet e lashta helene dhe askush nuk e ka ditur deri më sot, deri në këtë ditë. Madje vet emri i Thethit është me emrin e Zotit në gjuhën ilire dhe në gjuhët helene. Pra të dashur shqiptar, ky është sekreti i fundit i ilirëve. Vendi ku është varosur Robert Elsie. Dhe tani shqiptarët duan ta dinë se si e bëra unë këtë zbulim, sepse në gjuhën shqipe fjala Theth nuk ka asnjë lloj kuptimi. Por kjo ka patur një kuptim të jashtëzakonshëm në helenisht dhe në ilirisht. Emri më i lashtë për Thethin është gjetur në qytetërimin e Mikenës, në jug të Helladës dhe në ishullin e Kretës. Dhe deri në shekullin e 21, shenjat një rokshë Mikenase nuk ishin zbërthyer plotësisht. Tani ato janë zbërthyer dhe ka dalë që ato janë krijuar sipas shenjave një rokshë hitite me fjalë shkronja sumere. Në të njëjtën mënyrë është shkruar edhe gjuha sanskrite me fjalë një rokshë. Pra modeli hitit me fjalë rokje sumere është bërë baza e të gjitha gjuhëve të lashta indo-europiane, përfshi edhe gjuhën e Mikenës. Dhe emri Thethit në gjuhën e Mikenës ishte me dy rokje, T-O. Nuk duhet ngatruar emri i Mikenës për Zotin me emrin e Zeusit. Këto janë dy gjëra të ndryshme. Të dashur shqiptar, fjala Zeus është një fjalë tabu dhe është krijuar në fakt me fjalën Zot, me fjalën Dingir në gjuhën sumere që do thotë Zot, dhe fjalën Utu që do thotë diell, Zoti diell. Dhe kjo ka mbetur vetëm në fjalën shqipe ditë, në fjalën e hititëve Tiavat dhe Siavat dhe në fjalën e keltëve dytë dhe në fjalën shqipe diell. Pra, ky zbulim im ka qenë jashtëzakonshëm. Por fjala Zeus, pra, është bashkimi i fjalës Zot dhe fjalës diell. Ky ka qenë zbulimi më spektakolar në jetën time dhe nuk më merrte mendja kurrë që gjuha helene dhe gjuha hilire fjalën dingir e kanë përjetësuar. Kjo është një fjalë sumere, e cila gjendet vetëm në helenisht dhe në emrin e Thethit. Mënyra si shqiptohej kjo fjalë ishte Theos në dialektin atikës. Theos në dialektin e ishullit Lesbos. Theus në dialektin dorik. Theos në dialektin e Beotis. Sios në dialektin e Lakonias. Të dashur shqiptar, ky koncept
nuk gjendet në asnjë gjuhë tjetër indoeuropiane. Kjo tregon që gjuha helene e ka marrë këtë koncept nga mënyra se si shkruhej gjuha hitite. Me fjalë shkronja sumere. Fjala Theos nuk shqiptohej, vetëm shkruhej. Kjo quhet determinativ, do me thënë, është një logogram që tregon se kemi të bëjmë me Perëndi, por vetë fjala Perëndi nuk shqiptohej kur. Të dashur shqiptar, kjo është origjina e fjalës Theth, sepse vetëm në gjuhën shqipe seja fundore kthehet në th. Ky të dashur shqiptar është transformimi i parë nga gjuhë ilire në gjuhë shqipe. Ky është zbulimi më i jashtëzakonshëm në jetën time sepse tregon që gjuha shqipe është pasardhëse direkte e ilirishtes, që ishte bi e helenishtes. Pra fjala Zot kalon si model shkrimi në gjuhën e Mikenës, pastaj gjuha greke merr simbolet e alfabetit fenikas dhe krijon një alfabet të ri, alfabetin grek. Dhe e shkruan këtë fjalë dhe e shqipton, ndërkohë që kjo fjalë nuk shqiptohej, vetëm shkruhej. Kjo është arsye që kjo fjalë nuk gjendet në asnjë gjuhë tjetër indoeuropiane. Pra, gjuha helene e lashtë dhe gjuha shqipe janë pasardhëset e vetme të këtij sekreti të madh të gjuhës hitite të shkruar me fjalë shkronja sumere. Kjo është e jashtëzakonshme dhe ky sekret është i varrosur së bashku me trupin e Robert Elsies në Theth. Kjo është e frikshme. Tani si e bëra unë këtë zbulim madhështor? Të dashur shqiptar, këtë zbulim të jashtëzakonshëm e bëra sepse për të shkuar në zonën e Thethit duhet të kalosh përmes fshatit Boga. Çfarë është Boga? Është emër në rasën gjinore në serbo-kroatisht dhe ne e dim që serbët krijonin qytete në rasën gjinore si përkthime të fjalës koine në rasën gjinore në helenisht, në çdo rast. Kjo është arsye që, çuditërisht, ky fshat është në rasën gjinore, ka kuptimin i Zotit. Kjo është e pazakontë për gjuhët slave. Pra ky është përkthim direkt i fjalës në rasën gjinore në Shqip. Por emri në Shqip pra është një fjalë e regjistruar në gjuhën e Mikenës për emrin e Zotit. Pra, serbët kanë përkthyer emrin e Thethit në gjuhën e tyre. Kjo fjalë nuk gjendet vetëm në serbisht, kjo gjendet në të gjitha gjuhët slave. Siç e shikoni, kjo fjalë është e gjetur në të gjitha gjuhët slave dhe ka kuptimin begati, pasuri. Kjo është origjina e fjalës Zot në gjuhët slave dhe është përkthim i fjalës Theos ose Theth në shqip. Ky emër shumë i rëndësishëm sepse armiqtë e gjuhës shqipe kanë thënë që shqiptarët kanë qenë në përmale të izoluar, sikur të ishin kafshë egra për 2000 vjet dhe kanë mbetur aty edhe pas ardhjes së slavëve sipas tyre dhe gjuha shqipe nuk ka lidhje fare me detin sipas tyre. Pra Thethi nuk është as fshat. Është një vend ku edhe ujqit nuk banojnë dot. Është vend shumë i bukur, piktoresk. Por nuk është vend banimi, është vend izolimi. Aty janë helenët e fundit që janë izoluar nga slavët, janë shtyrë. Toponimet tregojnë që slavët kanë ardhur deri pranë Thethit, por nuk kanë arritur ta pushtojnë atë. Megjithatë, janë mahnitur nga ilirët e fundit që kanë rezistuar në Theth. Çdoan të bëjnë tani një grup renegatësh gjutar me një plan të veçantë për shfarosjen e shqiptarëve. Ata thanë që gjuha shqipe nuk lidhet me gjuhën ilire, kështu kanë thënë, nuk është e vërtetë,
Gjuha Shqipe lidhet me gjuhën ilire, por është një lidhje e fshehtë. Duhet ta kërkosh këtë lidhje në përbërjen gramatikore të Shqipes, që shumë ngjashme me helenishten, që asnjë se di, absolutisht jo. Përfshi dhe Robert Elsin nuk e dinte. Fiset ilire janë fakt të gjithë emra helen. Përfshi dhe dalmatët, përfshi dhe ulqinakët. Janë fjalë shqipe, por me gramatik helene. Tani, që duan të bëjnë armiqtë e Shqipërisë? Duan të përdorin fjalorin e gjuhëve indoeuropiane për të thënë që të gjitha toponimet në Shqipëri nuk janë shqiptare, por janë slave, dhe duan të na mbyllin ne të gjithëve në zonën e Thethit. Në zonën e Thethit nuk banojnë dot 5 ujq. Është një vend i vogël fare. Atëherë si do banojmë aty? Sikur të vijnë eshtrat e të gjithë shqiptarëve njëra mbi tjetrën, do mbushet Thethi plot me eshtra. Luginat e Thethit, ujvarat e Thethit do mbushen me gjakun e shqiptarëve. Kjo është ëndra e armiqve të Shqipërisë, shfarosja e shqiptarëve. Pra, në qovë se donin të nëmbyllin në një rezervat, si indianët e Amerikës, nuk ka vënd më të ngusht se sa zona e Thethit, është një loj si kur të fut është njerëzit në një pus. Natyror. Njerën bi tjetrin. Pra, të gjallë atjene nuk në fusin dot 2 milion shqiptar. Vetëm të vdekur. Pra, ky është plani më i ri, famë keqë. I organizuar nga disa intelektual që punojnë në Universitetin e Vienës. Këta shkencëtar që nuk do t'i përmend me emër, nuk kanë asgjë të përbashkët me gjigandët e gjuhësisë të shekullit të 19 dhe të 20. Këta janë armiqt më të egër të Shqipërisë, që punojnë në Akademinë e Vienës, po ashtu edhe në Akademinë e Berlinit. Nuk e di pse urrejnë kaq shumë popullin shqiptar, për faktin se ne kemi ruajtur këtë lidhje të jashtëzakonshme me qytetërimin Hitit, me qytetërimin Mikenas, e urrejnë këtë gjë, të gjithë. Për fat keq, këtë lidhje urrejnë edhe akademikët e shkencave të Shqipërisë sepse janë ignorantë. Dhe dashur pa dashur, çojnë ujë në mullirin e këtyre pseudoshkencëtarve austriak, që duan ta dënojnë popullin shqiptar të varroset në grykën e Thethit, në një pus natyror. Vetë banorët e Thethit po largohen nga Thethi, është e pamundur të jetohet atje. Ata kanë jetuar atje të shtyrë nga slavët. Janë ilirët e fundit që kanë mbijetuar dhe kanë ruajtur emrin e Zotit. Por ky nuk është Zoti Kristian, ë? Ky është Zoti i shkruar me fjalë shkronja sumere hitite në vitet 1900 para rëson, me plaka të pjekura prej balte. Kjo është e jashtëzakonshme. Pa dashur, slavët, duke dashur të mposhtin ilirët, kanë ruajtur toponimet e lashta ilire, dhe ky është toponimi më i jashtëzakonshëm, është emri i Zotit në Shqip, Thethi. Gjithashtu tregon transformimin nga fjalë iliro-helene në Shqip. Tregon që ne jemi autokton. Ju faleminderit shumë të dashur shqiptar dhe dashurojni emrin e Zotit, emrin e Thethit. Mirë pafshim, në filmat të tjerë, shkencor.